Na si besimtar, si musliman, e besojnë Allahun xhalleshanu një, dhe e besojnë se Allahu xhalleshanu është i cilësuar me çdo cilësi të mirë dhe i pastër nga çdo emet. Dhe prej emrave dhe cilësive të bukura të Allahu xhalleshanu është se është El Alim, El Hakim, i gjithdijshëm edhe i urtë. Do me thonë, Allahu xhalleshanu e din çdo send, edhe çdo send që ai e vepron, ose çdo krijem që ai e bën me urtësi. Çka do me thonë urtësi? Definicioni i urtësisë, sipas dietarëve, është se veprimi i duhur në kohën e duhur, në vendin e duhur, në mënyrën e duhur. Do me thonë, Allahu xhalleshanu përveç se e din çdo gjë, Allahu xhalleshanu edhe kur të vepron veprimet e tij ose krijimet e tij janë në bazë të urtësisë. Se ndoshta dikush, për shembull, pensojmë se dikush prej njerëzve din shumë. Mirë po ai mundet me ditë shumë, i gjithdijshëm s'është askush përveç Allahut. Mirë po ai mundet me ditë njeriu më i dijshëm i njerëzimit, pelojmë. Mirë po mundet mos me qenë i urtë, e din çysh do të me vepru, po vepron të kundërtën. Allahu xhalleshanu është edhe i gjithdijshëm që din çdo send, edhe çdo send që ai e vepron, çdo krijem që ai e bën në bazë të urtësisë. Kjo është besimi që na e besojna ndaj Allahu xhalleshanu, pa marrë parasysh se ai morrën vesh urtësitë e tij apo nuk e marrëm. E dim se ka kriju Allahu xhalleshanu këtë krijesë kështu apo nuk e dim. E dim se na ndodhi kjo punë apo nuk e dim. Dhe në këtë aspekt tregohet një ngjarje se si një prind u mundojke me bin djalin e tij, një prind besimtar, u mundojke me bin djalin e tij se çdo veprim i Allahu xhalleshanu bëhet me urtësinë e Allahut, pa marrë parasysh se a e dim na urtësinë apo nuk e dim. Edhe djali i tij herë i besoi, herë nuk i besoi, nuk është shumë i bindur. Edhe një ditë gjatë një udhëtimi ju ra me kalu pranë një hurme, edhe u ulën me pushu në hijen e hurmes, edhe ron me fjet. Mirë po para se me ron me fjet, po i thët kë babës e ti, thët, a thu babë, masi po thu ti çdo send që Zoti e vepron me urtësinë e tij, a thu çfarë urtësi e ka hurmja pe ka trupin kaq të madh. Edhe është e vështirë me lëviz, ndërsa frutet e saj janë shumë të vogla. Trupin shumë të madh, frutet shumë të vogla. Ndërsa thët bastoni e ka lozën shumë të hollë, po bastonin e bën të madh. 10 kg, 20 kg, që kjo dyqysh nuk po shkon bashk, për trup nuk pi shkon hurmes, një hurme e vogël, ashtu qysh nuk pi shkon bastonit për lozë sa që madh. Sipas mendjes tij normal. Baba po i thët, djali jam, thët nuk e di çfarë urtësi e ka, po që nuk e di unë, e din Allahu xhalleshanu për çdo send që vepron, çdo send që krijon, ai e vepron edhe krijon me urtësi. Pa marrë parasysh a di unë as e di. Edhe djali për lëviz kryt, kësha që si ndyshim. Edhe po bin me fjet. Gjatë gjumit, po i bjen ati një hurme në hun. Edhe po quhet po bisket, po quhet baba, thë çka ki, çka ndodhi? Thë të më ron një hurme në hun. Qa vi thët baba? Thët falenderoj Zotin që nuk u konë bastan. A e kuptove që ta është urtësin? Pse Allahu xhalleshanu se ka bo hurmja e madhe me bo hurmet 10 kg se mi rohën diku ja thën kryt. Po e kalon hurmen që bjen pe atjeshit, edhe kur gjë nuk e gjon, edhe merr prap, edhe mundesh me hongër, edhe mi rohë dikujna nuk e myt tek e funit, nuk i bën dëm të madh. Mirë po urtësitë Allahu xhalleshanu dikush e kupton para se mi rohë bastoni, e dikush nuk i kupton deri të bjen bastoni krijes. Urtësitë dije që Allahu xhalleshanu çdo send që vepron me urtësitë e tij. Po pse më ndodhi u ndova me grua që kaq vjet e kalu mirë, ndodhi u ndova. Po pse më ndodhi më diç kë, pse ndodhi ajo, pse Allahu xhalleshanu, pse e kena përmend edhe disa herë më përpara. Pse nuk pyetet Allah pse Allah ma bën kështu? Nëse pyet cila është urtësia, po lejohet me pyet, për ndryshe nuk je ti ai i cili e llogarit Allahun, as ti ason as askush për njerëzimit. Allah pyetet, a thu cila është urtësia? Po du veç me dit,
A din dikush, ndërsa nuk pyetet pse Allahu veproi kështu me mua. Prandaj, karshi krijimeve të Zotit, karshi veprimeve të Zotit, le të jemi të bindur që Allahu xhaleshonu çdo sen që e vepron me urtësinë e tij. Nëse se di unë urtësinë, ndoshta e din dikush tjetër. Po nëse edhe ai tjetri se din, ndoshta e din dikush tjetër. Po nëse edhe krejt njerëzit se din, e din Allahu xhaleshonu sa prej urtësive të cilat Zoti ka ndalu disa gjona. Urtësitë e tyre nuk janë ditë, si kanë ditë gjeneratat e para janë zbulu që tash, i ka zbulu shkenca. E sa prej tyre nuk i din njerëzit që tash kanë mi zbulu ma vën. Allahu xhaleshonu është i gjithdijshëm edhe i urtë. Prandaj, ki besim në Allahun xhaleshonu, besimi në Allahun xhaleshonu nuk nënkupton veç me besu se ekziston një Allah. Besimi në Allahun xhaleshonu nënkupton unë e besoj në Allah edhe e besoj me emrat edhe cilësitë e tij të bukura, e prej emrave dhe cilësive të tij të bukura është se ai është i gjithdijshëm edhe është i urtë. Do me thonë çdo sen që ai vepron, e vepron në bazë ditorisë edhe vepron ashtu siç është më së miri.